Pas 14 vitesh vi në pushtetin britanik laboristat. Pasi kaluan pragun e 326 vendeve për të formuar një qeveri të vetëqëndrueshme, me rezultatet e zgjedhjeve që konfirmojnë exit pollin që u publikua vetëm pak kohë pas mbylljes së qendrave të votimit. Laboristët e Keir Starmer janë rikthyer zyrtarisht në pushtet pas 14 vitesh në Britani. Change begins now. Ai u shpreh që ne ja dolëm, ndryshimi fillon tani. 4 vite e gjysmë më punë duke ndryshuar partinë. Kjo është ajo për të cilën është. Partia e ndryshuar e punës e gatshme për të shërbyer vendit, e gatshme për të rikthyer Britaninë në shërbim të njerëzve që punojnë. Gjithashtu, kryeministri i ri britanik ka konfirmuar se nuk ishte i përgatitur për të vazhduar planin e qeverisë së mëparshme konservatore për të dëbuar emigrantët në Ruandë. Ai tha se plani i diskutueshëm i qeverisë së mëparshme për të dërguar emigrantë në Ruandë është i vdekur dhe i varrosur. Konservatorët e ish kryeministrit Rishi Sunak ishin zotëruar të dërgonin emigrant dhe azilkërkues në Ruandë në një plan shumë të diskutueshëm shumë milionësh. Sunak dhe ministrat e tij kishin thënë se fluturimi i parë për dobimin me një drejtim për emigrantët në vendin e Afrikës Lindore, Ruanda, do të ndodhte në korrik. Do ta zhvillojmë këtë diskutim përmes komunikimeve të drejtë për drejtë. Do të lidhemi së pari me gazetarin në Britaninë e Madhe Erblin Jaku. Erblin, përshëndetje. Mirëseerdhe. Përshëndetje Elona, përshëndetje Andrit. Faleminderit që jeni ndalur me jetë shqiptare. Së pari do doja të të pyesja se si është pritur ardhja e laboristëve në pushtet pas një periudhe të gjatë ku në qeveri kanë qëndruar konservatorët. Në fakt është e vërtet, pas 14 vitesh të qeverisë konservatore, Partia Laboriste arrin të fitojë zgjedhjet dhe të rikthehet në pushtet dhe sigurisht me shumë shpresë për votuesit e tyre kryesisht, por edhe në tërësi për gjithë vendin. Është kërkuar me ngulmë ndryshimi, zhgënjimi jashtëzakonshëm ndaj Partisë Konservatore në përgjithësi dhe politikave të tyre drejtuese, sidomos pas Brexit, ka bërë që të arrijë kjo fitore e jashtëzakonshme. Partinë Laboriste. Duhet të thënë që në fakt nuk është se Partia Laboriste ka motivuar një numër jashtëzakonisht të madh njerëzish për të shkuar në votime, por zhgënjimi shumë i madh ndaj Partisë Konservatore ka bërë që qeveria e re në Britaninë e Madhe të ketë dy fishin e mandateve që kishte, po themi, Partia Laboriste përpara këtyre zgjedhjeve. Që do thotë, ka marrë një besim shumë të madh njerëzish, ka marrë, po themi, mbështetjen e tyre masive dhe siç e kanë thënë shumë analistë por dhe mediat, tani në fakt fillon puna e Partisë Laboriste për të justifikuar këto vota dhe për të justifikuar besimin e njerëzve. Megjithëse lideri i tyre nuk është një person karizmatik, nuk është një kryetar partie dhe një kryeminist, po themi nga ata idealet me një program të jashtëzakonshëm, me një program frymëzues etj., por sido që jetë puna, ja arriti që të fitoj besimin e britanikëve. Pas Rishi Sunak, i cili u përzot në një situatë pak më ndryshe, nuk është se shuaj për ndonjë karizëm apo ndonjë popularitet të madh, ndoshta edhe për shkak të vendimeve që ai mori veçanërisht ndaj masave të emigrantëve të paligjshëm. Ka shumë pikpamje për sa i përket ish kryeministrit Sunak, po pa diskutim kjo që thoni ju është e vërtetë, nuk është se edhe ai kishte një, po themi, një profil jashtëzakonisht të pëlqyer apo një mbështetje shumë të madhe. Gjithsesi, nuk duhet harrojmë që ai mori një parti në fund të 14 viteve në qeveri, që do thotë ai ka marrë përsipër edhe kosto të ish kryeministrave që ndoshta nuk janë 100% kostot e tij. Kështu që në këtë lloj konteksti duhet marr pak me rezervë, por gjithsesi ai dështoi për të fituar besimin e britanikëve, ai dështoi për të prodhuar politika funksionale. Unë mbaj mend që kur ai ishte ministër i financave i kryeministit Boris Johnson, ai ka pasur një besim të jashtëzakonshëm nga njerëzit dhe kur u bë gara për kryeministrin pas Boris Johnson, e cila u fitua nga Liz Truss, britanikët donin shumë që zoti Sunak të fitonte ato zgjedhje dhe të ishte kryeminist, sepse problemi kryesor ishte financiar i vendit dhe ekonomik, dhe ata mendonin që një kryeministër nga ministri i financave, pra të bëhej kryeminist, do të ishte një gjë shumë e mirë për Britaninë. Ju dha shansi pak muaj më vonë dhe në fakt për njerëzit vërtet dështojnë, mbasë nuk ishin vetëm fajet e tij, kushtet në cilat ndodhet Britania, kriza ekonomike financiare, problemi i emigracionit, problemi i sistemit shëndetësor, u bën shumë probleme për Sunak dhe për qeverinë e tij dhe sigurisht nuk ja doli dot mbar. Në fakt Erblin, unë do doja që të shkonim në zemër të çështjes edhe të flasim pak për ndryshimet e mëdha që Keir Starmer thotë se do të bëj, pikërisht në fjalën e tij të parë, si duke u pritur pra të bëhet kryeminist, ka thënë që ndryshimet e mëdha
fillojnë me njëherë. Për çfarë ndryshimesh e ka fjalën dhe çfarë pritet të ndodhë e para? Është pyetje shumë e drejtë, në fakt, shumë njerëz pyetën cilat janë këto ndryshimet më dhatë, cili është plani laboristëve. E vërtetë është ata nuk e shtojnë ka një plan konkret. Ata në fillim kanë prezentuar një plan me 5 pika që janë këto politikat e përgjithshme, po themi emigracioni, shëndetësia, situata ekonomike e vendit, por nuk kanë një plan të detajuar çfarë do të ndodhë. Në bletën e parë të qeverisë, vendimi i parë që ai ka marrë dhe qeveria e zotit Starmer ka marrë është për të mbyllur, po themi, çështjen e Ruandës. Ruanda nuk është më temë diskutime në Britani. Kjo politikë, siç është cilësuar dhe nga ai, është e vdekur tashmë. Dhe ai ka nisur një mënyrë të re për të trajtuar problemin e emigracionit. Por edhe këtë, akoma nuk dim ta themi me detaje si do të funksionojë. Megjithatë, plani i Ruandës, Erblin, plani i Ruandës është një lajm shumë i bujshëm, i pranuar dhe i anatemuar shumë nga vendasit, nga emigrantët e valishëm. Si është pritur eliminimi i këtij plani së fundmi në Britaninë e Madhe? Shiko, edhe në Britani, Elona ka pas një ndarje të opinionit publik pro dhe kundër Ruandës. Çështja është se emigracioni ka qenë gjithmonë në tre problemet më shqetësuese për qytetarët britanik. Që do të thotë, Ruanda ishte një opsion për ta trajtuar emigracionin, por Partia Laboriste thotë që jo, nuk është i vetmi opsion, ne mendojmë që ka opsione të tjera më të mira. Pa diskutim që ideja e zotit Sunak dhe qeverisë konservatore ishte që duke i zhvendosur në Ruanda këta emigrantë palishëm për të trajtuar dosjet e tyre, ne do të demotivojmë emigrantët e ardhshëm të palishëm që të vinë në vendin tonë. Pra, ky ishte koncepti i pse u zgjodh Ruanda, po themi si vend. Ishte një kosto shumë e lartë, por askush nuk e di sa do të kushtojnë nismat e tjera dhe formatet e tjera që për shembull Partia Laboriste ka propozuar. Ideja është e tillë që kur një problem është shumë shqetësues për popullin, që janë në fund të ditës votuesit, qeverit tentojnë të prodhojnë masa sa më të mëdhaja në mënyrë që të bindin popullin që po, ne jemi duke trajtuar me prioritet. Dhe ne dim që ju e keni këtë shqetësim të madh dhe ne po ju ofrojmë zgjidhje. Pra kjo është edhe ideja e planit të Ruandës, ta largojmë sa më shumë problemin nga ne, ti transferojmë emigrantët në Ruanda dhe ndërkohë i zgjidhim çështjet e tyre dal nga dal, i shqyrtojmë çështjet e azilit, i shqyrtojmë në përgjykata dosjet e tyre dhe i japim kohë sistemit pak më shumë që të punojë. Në fakt, ajo çka tregoi dhe tha Starmer ishte pikërisht fakti që është e vdekur dhe është e varrosur përpara se të krijoj dhe të ndodhte për shkakun se vetëm 1% e emigrantëve priteshin që deponoheshin dhe nuk ishte zgjidhje për këtë. Por nuk e di çfarë nga ajo që po ndodh aty gjatë këtyre orëve dhe pse është pak herët, çfarë pritet të ndodh, a do ketë ndonjë ndryshim në ligjin për emigrantët lishëm, palishëm që vijnë drejt Britanisë së Madhe? Çfarë pritet të ndodh? Erblin. Ministra e Brendshme e Britanike, sekretarja Home Office, është zonja Yvette Cooper, është një ish gazetare në fakt, dhe në deklaratën e saj të parë në lidhje me çështjen e emigracionit të palishëm, ajo ka thënë se do të krijohet një strukturë e re, e cila do të jetë komanda e kontrollit të kufirit, e cila do të, po themi, do të bashkojë disa institucione si shërbimi sekret, kontrolli aktual i kufirit, policia etj. Dhe kjo njësi do të marrë tashmë në monitorim dhe do të trajtojë çështjen e emigracionit. Akoma nuk dihen detaje si do të funksionojë kjo njësi. Akoma janë duke kërkuar kush do të jetë drejtuesi i kësaj njësie, thuhet se këtë javë do të përzgjidhet një kandidat për drejtues të njësisë dhe pasi ai të vendoset besoj në fuqi, do të deklarohet me qartësi se si do të funksionojë kjo skem. Ideja është që qeveria e laboriste tani kërkon që të ulë, po themi, numrin e gomonëve apo atyre barkave të vogla që vijnë drejt Britanisë, duke kontrolluar më shumë, po themi, grupet kriminale që e ofrojnë këtë lloj shërbimi. Dhe mendohet se kjo njësi do të targetojë grupet kriminale dhe do të ulë numrin e gomonëve. Disa ish dyrtarë në fakt konservator në Ministrinë e Brendshme thonë se ka mjaftueshëm njerëz që punojnë për këtë gjë, janë tentuar disa herë këto metoda dhe trafikantët gjithmonë ja kanë dalë që të, po themi, të shmangen këtyre mënyrave të kontrollit dhe kanë sjellë sërish emigrantë në Britani. E vërteta është që në fakt këto 3 ditë që zoti Starmer është kryeministër nuk ka pasur emigrantë palishëm që kanë ardhur me barka, por kjo lidhet edhe me kohën. Këtu është një mot i papërshtatshëm për emigrantët për të kaluar kanalin dhe nuk dihet nëse kjo do të vazhdojë gjatë.
Perceptimi publik është e Partia Laboriste është një parti më miqësore me emigrantët në tërësi, dhe kjo ndoshta mundet në mënyrë të gabuar të krijojë perceptimin edhe tek shqiptarët që ndoshta mund ta tentojmë edhe një herë Anglinë me gomonën, sepse kjo qeveri do të na lehtësojë diçka, nuk është e vërtetë. Duhet të pas shumë kujdes, biles edhe në një intervistë që zoti Tony Blair ka dhënë sot për The Guardian, ai thotë që Partia Laboriste do të pajtoj me shumë seriozitet emigracionin, duke nënkuptuar në një farë mënyrë një dorë pak të ashpër, më të ashpër sa është normale për Partin Laboriste, për arsye se radikalet e djathtë janë duke fituar shumë pikë me emigracionin. Kanë marrë 14% të votave në zgjedhjet e fundit. Që do thotë, në qoftë se këta tregohen sa do pak, po themi, tolerant, do të jetë një kosto e madhe, thot ai, për vendin në termat politik, që do rrisi partin radikale të djathtë. Në këtë aspekt nuk priten lehtësira. Dhe duhet bërë shumë e qartë kjo. Ata do të trajtojnë me të njëjtin seriozitet. Marrëveshjet që për shembull Shqipëria ka me Britaninë e Madhe, të gjitha qëndrojnë. Shqipëria është vend i sigurt, nga Shqipëria nuk pranohet asnjë azilant, nga Shqipëria të gjithë emigrantët e paligjshëm do të kthehen mbrapsht, pra nuk ka diskutime për këtë gjë. Mendohet që mundet që kjo qeveri të propozojë ndoshta mënyra të reja të lishme për emigracionin, askush nuk e di si do jenë. Dhe edhe kjo njësi që ne po diskutojmë, ekspertët thonë që do duhen disa muaj për të krijuar dhe për të bërë funksionale. Kështu që imagjinoje pak këtë periudhën e tranzicionit mund të krijojë shumë paqartësi, por që rregullat e vjetra janë të gjitha aktive dhe të gjithë emigrantët e paligjshëm që do të vinë do trajtohen, po themi, me të njëjtën mënyrë siç janë trajtuar deri tani. Dhe kjo nuk ndryshon. Përveç Ruandës, që tashmë është një plan i rrëzuar në tokë. Ruanda është ngjitur. Erblin, faleminderit për kam edhe një pyetje tjetër, kam edhe një pyetje tjetër sepse do doja të dija, po shihet disa nga pikat që ka patur dhe ka në fokus Starmer dhe midis tyre ishte do hapet një kapitull i ri me vendet e Bashkimit Evropian. Çfarë do të thotë? Britania hyn në BE, del nga BE-ja, Brexit që u diskutua kaq shumë. Çfarë do thotë një kapitull i ri me vendet e Bashkimit Evropian? Është vërtet, Andrej, është një nga temat që diskutohet. Unë edhe ekspert Tony Blair ka thënë sot që nuk beson njëri në një referendum të ri, të paktën në të ardhmen e afërt, për të rifutur Britaninë e Madhe në Bashkimin Evropian. Por a i këmgull që Britania duhet të rikthehet në familjen politike që i takon dhe në kontekstin që a i përdor është Bashkimi Evropian, forma duhet zgjedhur me kujdes, ndoshta nuk është më mundësia një referendumi, por një raport i ri, marrëdhënie të reja tregtare me tregun e lirë Evropian dhe marrëdhënie të reja politike me Bashkimin Evropian, sepse siç të gjithë, po themi ekspertët parashikojnë, bota e 30 viteve të ardhshme do të jetë një konkurrencë madhe mes Kinës, Amerikës dhe ndoshta Indisë dhe Anglia, pra Britania e Madhe mund të konkurrojë me këtë botë të re vetëm si pjesë e një tregu rajonal të madh, gjeografik të madh, siç është Bashkimi Evropian dhe nuk mundet që t'ia dalë si një vend i vogël i veçuar nga bloku evropian. Po edhe me mbretëritë e tjera. Askush nuk e di formatin. Po. Por sigurisht do jetë një raport më i ngushtë. Por ndërkohë edhe me mbretërit e tjera, kam parasysh këtu Wales, Skoci dhe Irlandë e Veriut, është shprehur se do i rishoh edhe raportet me këto vende. Në kontekstin e brendshëm nuk ndryshon asgjë, por do të shikohet si do jetë formati i marrëdhënieve me Bashkimin Evropian. Besoj për shtypja ime personale është ndoshta mund të tentojnë të rifutën në mënyrë jo teknike, siç mund të themi ne tani pjesë e Bashkimit Evropian, por përmes marrëveshjeve, përmes, po themi, negociatave të ndryshme që mund të bëjnë. Por nuk ka më referendum, të paktën për momentin. Për të rritur mundësitë edhe të bashkëpunimit le të themi me Bashkimin Evropian. Erblin, unë doja të falenderoj pak më përpara, po Andri zeroi temën e diskutimeve, kështu që natyrisht më vjen një tjetër pyetje për të bërë në raport me luftrat dhe me luftën në Europë, aty ku kemi dhe një vatër aktualisht në Ukrainë. Nuk e di çfarë qëndrimi pritet të ketë qeveria laboriste. Në përgjithësi, Elona, politika jashtme e Partisë Konservatore dhe asaj laboriste nuk ndryshon. Që do thotë, kjo është politika jashtme e Britanisë Madhe dhe në përgjithësi qëndron në të njëjtat linja. Zoti Starmer, për shembull, dhe Partia Laboriste kanë humbur shumë vota nga muslimanët në këto zgjedhje, për arsye se ai ishte, po themi, në të njëjtën linjë me qeverinë për sa i përket konfliktit në Gaza mes Izraelit dhe Hamasit. Pra, në këtë kontekst nuk ka ndryshime, edhe në Ukrainë mbështetja është absolute, është totale për Ukrainën. Dhe nuk ndryshon asgjë pavarësisht se qeveria, po themi, ka ndryshuar
nga konservatorët e klaboristët. Ka shumë ndryshime të cilat do t'i shohim në vazhdim dhe do të shohim dhe pozicionimin e Britanisë së Madhe, jo vetëm me veten, por edhe me vendet e tjera të Europës të paktën. Erblin, të falenderojmë shumë që ishe me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë për gjithë panoramën që na solle. Faleminderit. Faleminderit Erblin, të përshëndesim. Ishit me ne, ndërkohë nëse regjia ma konfirmon, ne kemi edhe një komunikim tjetër nëse do të mundemi ta realizojmë me avokatin i cili do të prekim një nga elementet, pra vetëm një nga shtyllat që ka dhe interes për shqiptarët, pikërisht për emigracionin e palishëm, ajo që u fol që u vendos më herët nga qeveria më parshme dhe që trëmbi të gjithë, pikërisht plani i Ruandës, për të kuptuar se çfarë do të ndodhë, edhe pse është pak herët, por edhe ajo çfarë rrezikojnë ose jo emigrantët e palishëm, do të kemi mundësinë që të jemi në një lidhje pas pak, në një lidhje të drejtë për drejtë me një avokat për të na njohur më shumë dhe për të hedhur më shumë dritë. Ne ishim pak më herët me Erblinin, me kolegun i cili në aspektin e gazetaresk bën një panoramë të gjitha pikave që presidenti ndjes kryeministri Starmer mendon që të sjellë në ndryshimet e reja të qeverisë pas ardhjes së laboristëve në pushtet, por ne do të mësojmë pikërisht për këtë detaj në këtë çast, teksa do të lidhemi me avokatin që e kemi, më konfirmojnë nga regjia, në gati për ta patur në këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe për të mësuar çfarë do të ndodhë saktësisht me planin Ruanda. Dhe jemi me avokatin në Angli, me zotin Naim Hasani. Përshëndetje zoti Hasani, mirë se erdhët. Përshëndetje dhe faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe ju për vonesën, edhe ne do të shfrytëzojmë do ta shfrytëzojmë kohën në maksimum shaka. Kjo për vonesën s'ka problem. S'ka problem, por ne do të hyjmë direkt edhe në zemër të temës për të folur për planin Ruanda, për të kuptuar çfarë ndodh me emigracionin e palishëm me kryeministrin Keir Starmer. Faleminderit. Si që keni parë dhe ju për dy vite, qeveria që ta mëri ma kamërfond e ish-kryeministrit Rishi Sunak kishte si lajtmotivin kryesor dërgimin e emigrantë palishëm drejt shtetit afrikan në lindor të Ruandës dhe për këtë kishte shpallur një ligj të veçantë për sigurinë e Ruandës dhe më para kësaj ligjin për emigracionin ilegal të vitit 2023 që ishin ndoshta ligjet më të ashpra që ka parë Britania në një herë, ku parashikosi që asë një kërkesë për azil nuk të të shqyrtoje shën në Britani dhe çdo person që vinte në mënyrë paligjshme, kërkesat e tyre do të transferoheshin për të shqyrtuar në shtetin afrikan lindor të Ruandës dhe në momentin që Britania i dërgon të këta individ në atë shtet, nuk ishte më asë një përgjësi për ta dhe ishin përgjësi e Ruandës. Gjykata Supreme në Britani hodhi poshtë atë vendim, por kryeministri Rishi Sunak si asnjëherë më parë në historinë ligjore të Britanisë vendosi të injorojë vendimin e Gjykatës Supreme dhe vazhdoi duke burgosur jo më pak se me 1 maj 218 persona që ishin në mënyrë ilegale në Britani dhe prisin shqyrtimin e kërkesave të tyre për azil për të dërguar në Ruanda. Vetëm ditë më pas ai shpalli zgjedhjet e përgjithshme parlamentare të jashtëzakonshme dhe rezultati tashmë dihet. Gjatë fushatës elektorale, Rishi Sunak ka insistuar që nëse ai zgjidhet, ju do të shihni avionët që udhtojnë drejt Ruandës. Dhe njëjtën kohë, Partia Laboriste me kohë që nga momentet kur është iniciuar ky lloj ligji në kohën e Boris Johnson nga ish-ministri i Brendshme Priti Patel dhe u vazhdua me kohën e Rishi Sunak dhe ish-ministrin e famshme për njohur shumë për komitetin shqiptar në Britani, por jo vetëm Suella Braverman, që ata do të insistonin. Por Rishi tani, kryeministri i sapo zgjedhur Keir Starmer nga Partia Laboriste ka gjithmonë ka insistuar që do ta anulloj këtë ligj, se ky është një ligj i pasbatueshëm, një ligj që nuk ka asnjë benefit financiar dhe nuk ul numrin e emigrantëve palishëm që vinë me komunën nga Britania, nga Franca drejt Britanisë. Dhe menjëherë ditën e shtunë në mbledhjen e parë të qeverisë, kryeministri Keir Starmer e ka anulluar këtë ligjë dhe menjëherë në daljen e tij për konferencë për shtyp me gazetarë ka deklaruar që ky ligj ka qenë gjithmonë i destinuar për të dështuar dhe me ardhjen e tij në pushtet ky ligj është i vdekur dhe i varrosur. Por kjo nuk do të thotë, avokat, për ta kuptuar që rrëzimi i ligjit për Ruandën nuk do të thotë që tashmë emigracioni i palishëm do të lulëzojë dhe do të livadisin të lirë. Pra kjo nuk do të thotë. Thjesht, për ta sqaruar këtë.
padyshim për ta sqaruar për opinionin publik dhe për të gjithë. Absolutely. Qeveria britanike do të shqyrtoj kërkesat për azil. Për personat që nuk do të kenë të drejtë për kërkuar azil, qeveria britanike nën partin laboriste dhe edhe kur ka qenë përpara dhe sot, ka qenë shumë e ashpër me emigracionin e paligjshëm, por ka qenë e drejtë dhe ata persona që nuk kanë pasur mundësi për të fituar azil dhe nuk duhet të qëndrojnë në Britani, kanë qenë e ashpër dhe ka organizuar largim masiv të tyre, por ka zbatuar ligjin dhe ka vepruar gjithmonë nëpërmjet ligjit. Qeveria e Keir Starmer ka shpallur si lajmotivin kryesor për luftën e emigracionit paligjshëm nga Franca drejt Britanisë, duke shpallur një ligj që do të dërgohet në parlament me datën 17 korrik, që parashikon njësimin e dënimit për trafikantët që organizojnë emigracionin e paligjshëm me gomone, të njëjtë me veprën e terrorizmit, do më thonë burgim të përjetshëm për personat që dënohen për vepra të tila për trafik të qenive njërzore. Është një absolutisht një deterrent, frenuës, sepse vepra të tila parashikojnë burgim të përjetshëm. E dyta, qeveria britanike që nga dita shtune ka filluar negociata me Bashkimin Evropian për rinegociimin e marrëveshjes për e Brexit, duke parashikuar një bashkëpunim të ngushtë në fushën e emigracionit dhe sigurisë, dhe që nga dje ministrja e brendshme Yvette Cooper ka ka shpallur publikisht një marrëveshje që po negociohet me Bashkimin Evropian për vendosjen e hetuesve dhe policëve dhe agjentëve special britanik në vendet e Bashkimit Evropian për të luftuar në Gjenezë këtë fenomen të rësisht të tmerrshëm që jo më pak raste ka shkaktuar humbjen e jetë njerëzore në këtë kalimet, njën ka kalimet paligjshme dhe me gomone më të shtirat në botë. Kështu që qeveria do të jetë shumë e ashpër, por do të jetë brenda ligjeve dhe detyrimeve të saj ndërkombëtare. Megjithatë, zoti Hasani thuhet që qeveria e re do të krijojë një formë të re të menaxhimit dhe kontrollit të kufirit me një agjenci të re, me një strukturë të re, drejtuesi të cilit nuk është zgjedhur akoma. Keni informacion se si do të kontrollohet kufiri dhe dua të ndalem pak edhe tek emigrantët e paligjshëm shqiptar, çfarë do të ndodhë me ta në dritën e politikave të reja të laboristëve? Padyshim, qeveria e më parë, se duke krahasuar pak me qeverinë e më parë, kuptojmë se çfarë do të bëjë edhe qeveria e re. Qeveria më parë me Rishi Sunak ka vepruar me tonë të ashpra, ka folur për gjithmonë veprimet kanë qenë inkonsistente dhe shumë raste të paligjshme. Qeveria e Keir Starmer ka për padyshim, ka për qëllim kryesor luftën ndaj emigracionit paligjshëm dhe padyshim do të ketë një agjenci multidimensionale, do të thënë Ministria e Brendshme, Policia, Agjencia e Kufirit dhe Agjencia e Inteligjencës Britanike do të bashkëveprojnë bashkë me agjencitë si motra në vendet e Bashkimit Evropian dhe do të dislokohen oficer polic hetues britanik në Francë për dhe patrulla të përbashkëta kufitare mes Francës dhe Britanisë për të frenuar, jo vetëm për frenuar, por për të gjetur dhe vënë përpara drejtësisë trafikantët që organizojnë të tregtitë të mërshme. Për sa i përket atëjo që mund të ndohë, pritë të ndohë me qytetarët shqiptarë që jetojnë në Britani në mënyrë të paligjshme, ose kanë kërkesat e tyre duke u shqyrtuar për azil, politika nuk do tjetë mjaftë ndryshushme, sepse që nga vitin 2002, Britania e një Shqipërisë një vend të sigur, dhe në përgjësi kërkesat për azil të qytetarëve shqiptarë duhet të refuzohen vetëm në raste kur kanë evidencat forta që provojnë që nuk duhet të refuzojnë. Kështu që nuk presim në ndryshim të politikave të emigracionit, sa për këtë shqiptarë. Për të mos krijuar ndonjë iluzion. Avokat, ju falenderojmë vërtet shumë për gjithë dritën që hodhët mbi këtë temë me rëndësi. Ju përshëndesim. Faleminderit, respekt edhe juve. Faleminderit. Faleminderit.